Të përgjigjem, nga mali brenda digjem, po vime një mal më kate, i dorzohem madhërisate. Të përgjigjem, nga mali zënda digjem, po vime një mal më kate, i dorzohem madhërisate. Me vra për dhe për... Para lajmërojmë se në mesin ton kemi mysafir. Përveç tjera s'kemi edhe televizionin RTI që do të transmitoj këtë program. Audhu billahi min e shëjtani rrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi valijës salihin. Wa usalli wa usallimu ala al-Mustafa al-Amin. Al-Mabauthi rahmatan lil'alamin. Nabijina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man sara ala nahjihi wa stanna bi sunnatihi ila jaumiddin amma ba'd. Falëndërime dhe lavdërime ti takojnë vetëm Allahut Gjellë Shanu. Ata e falëndërojmë, prej ti ndihme falje për gabimet tona kërkojmë. Salavatet dhe selamet i dërgojmë pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes e ti të ndërshme e të pastër, shokëve të ti i besnik, dhe mbarë muslimanve të cilët të ndjekin rrugën e ti e praktikojnë sunnetin e ti deri në ditën e kiametit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inderuari kryetari këshillit të bashkisë islame në Rahovec, Shani Efendi Sylka me bashkëpunëtor, inderuari profesor doktor Hoxha jon inderuar Shefqet Efendi Krasniqi, inderuari vëlla Nusret Kurtishi me kolegë, të nderuar vëllezër, motra, e në veçanti ju haxhiler të cilët me ndihmën e Allahut, me emrin e Allahut, do të shkoni këtë vit në haxh. Sikur se çdo vit, edhe këtë vit, Këshilli i Bashkisë Islame në Rahovec e organizon një program rasti, me rastin e udhëtimit të haxhilerve nga komuna e Rahovecit. Programi, sikur se që e dini, është fjala e rastit, do të ketë këndimi Kur'anit, recitim i ilahive, prandaj në fillim e ftojmë kryetarin e Këshillit të Bashkisë Islame, Niko Qirin, Shandi Efendi Sylkën, të na drejtohet me fjalën e rastit. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyina Muhammedin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wa ala alihi wa avladihi wa ashabi ajmein, amma ba'd. Ne musliman besimtar, edhe kur jemi të hidhrushëm, falëndërojmë Zotin bëjnë sabër, po edhe kur jemi të gëzum, falëndërojmë Zotin që na mundsoj që të mblidhemi të bojmi këtë vend, për të madhruar atë. Prandaj, falëndrim gjithmonë për Allahun, Zotin dhe Krijuesin e gjithësisë, ndërsa selamet dhe paqja e Allahut qofshin mbi pejgamberin ton, mësuesin ton Muhamedit alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe çdo atë që pason rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar të pranishëm vëllezër dhe motra, nuk ka dyshim se adhurimet në islam e kanë veçorit veta, kanë ursit me të cilët Allahu i ka përshkrua ato që besimtar të knaqen në to. Kur kryin adhurimi, të ndin knaqësi, të mos jetë ngarkes për ta. Prandaj, kryje e haxhit, që pa dëshim është arsyje e të bimit tonë këtu, është një ibadet i veçant me specifikat veta. Neve si Bashkisë Islame
organizimi i Haxhallahut pa dyshim është prej punëve të lodhshme. Fillon shumë herët, kërkon angazhim për kujdesje, thirrje 100 herë me telefona, me kështu. Mirë po, çdo punë që e bëjmë është kënaqësi për neve, sepse e dim që bëjmë një punë që pa dyshim kemi shpërblim të Allahu Gjellëshanu. Prandaj, ato procedurat e kemi kryu gjithat me kënaqësi, o përmbyllë çështja administrative, tash në kambetet, që pëthojnë këta në Macedoni, të zhivosim, të knaqimi me pjesën e mbetur të organizimit haqit. Me lejoni që e emrin tuaj, gjematit, edhe këshirë bëzë islame, të falendori misafirin tonë shumë të respektuar, profesor doktor Shevqet Krasniqin, i cili kundrejt angazhime dhe tia ditore, shumë të mdhaje dhe të dendura, ka lënë hapësirë që tjetë sot në mesin tonë dhe që bashkarisht të knaqemi në këtë tubimin tonë. Allahu e shpërblet të të dhe unë e mërkëshirë bëzë islame shprehin mi njohje për ta. Një mi hiroj njohje gjithashtu për vëdhezre tonë, të cilve i udheq tash ekzekutuzi si mirë njohur i lahive dhe kasideve Nusret Kurtishi me shokët e ti, të cilët kanë darë gjithashtu kohën dhe kanë udhëtu shumë largë vetëm që tjetë pjesë e ti të bimit tonë. Sa i përket rendit dhe agjive edhe procedurave tjera, ne kemi një grup tash me ta, ata deri me sot kretja në informumë, ndryshimi informateve nuk ka, qysh kanë informate qështu edhe vazhdojnë, inshallah, me ndihmën e Allahut. Mu mbetet vetëm që në emrin e juj, gjematit atyre t'ju dëshiroj rrugë të mbarë, duke lutur të madhën Zot që atyre t'ju lesoj këtë rrugë tim, që është rrugë tim i rëndë, me sprovat të ndryshme, dhe t'a kryen sa më mirë e më letë atë qëdhimi që e kanë Haxhallahun. Dhe kërkoj për tyre që të bëjnë dua për neve, për Kosovën tonë, për vëllezërit tonë, Palestinë, veçanti, që Allahu atyre t'i lesoj situatën që e kanë, e neve Allahu të na ruaj dhe të na udhëzojë në rrugë të drejtë. Edhe njëherë, Allahu i shpërblet gjithve për prezencën tonë, prandaj të kënaqemi në këtë programin tonë. Allahu është përbleft hoxën tonë, kryetarin tonë, ta ne eftojmë vlohën në sretin, me bashkëpuntor të nga këndojnë dy ilahi. Po është një pëllun të bërë, në qielë si fluturon, fashti shasi kur oj, që mu dhe tonë kudonë. Fasht isha si kuroj, që mu dhe tonë kudo. Po është një pëllum të bërë, në qielë si fluturon. Fasht isha si kuroj, që mu dhe tonë kudo. Thasht isha si kuran, që u dhe ton kudo. O i me ke e dashur, vendi shenjt t'i e, për plagën që kemi, i lachin ti e ke. Për plagën që kemi, i lachin ti e ke. Kur vula profetike, emigroj nga ti, të për shëndeti, ty me lot në sy. Të për shëndeti, ty me lot në si. Ati e ku shpela e them,
thot lexon njeri një herë Zotin tënd i cilin krijoj ti një herë Zotin tënd i cilin krijoj ti me zemër do ta puthja atë tokë të bekuar e do që ja selam bi më shirën e dërguar e do që ja selam bi më shirën e Kjom be moje bukur jet, ka be ku i madhi zot, zemra ime është atje, për çdo vjet e për çdo mot. Kjom be moje bukur jet, ka be ku i madhi zot, zemra ime është atje, për çdo vjet e për çdo mot. Ko e haqin kur vjen, ven i ven Sum zen, mal i zemrë në mavre Loti, lotin se pre Loti, lotin se pre Ko e haqin kur vjen, ven i ven Sum zen, mal i zemrë në mavre Loti, lotin se pret, loti, lotin se pret. Kjom be moje bukur jet, t'ka be ku i madhi zot, zemra ime është atje, për çdo vjet e për çdo mot. Kjom be moje bukur jet, t'ka be ku i madhi zot, Zemra ime është atje, për çdo vjet e për çdo mot. A nuk ka vend për mu në Mekke, me shku ati hramun me vesh, ftyra ime buzqesh, ftyra ime buzqesh. A nuk ka vend për mu në Mekke, Shku ati kramun me vesh Ftyra ime në busqesh Ftyra ime në busqesh Kjom be moje bukur jet Ka be ku i madhi zot Zemra ime është atje Për çdo vjet e për çdo mot Kjom be moje bukur jet Ka be ku i madhi zot Zemra ime është atje Për çdo vjet e për çdo mot Qo be zemra të don Krenaria jon Shumë miliona nife Kibële ti e për ne Kibële ti e për ne Qa be zemra të don krenaria jon Shumë miliona nife Kibële ti e për ne Kibële ti e për ne Qa be moje bukur je T'ka be ku i madhi zot Zemra ime është atje Për çdo vjet e për çdo mot Qa be moje bukur jet T'ka be ku i madhi zot Zemra ime është atje Për çdo vjet e për çdo mot Vëllezër e motra Me shku në haqë është një kënaqësi e cila nuk mund të përshkruhet me fjalë. Me thënë më mirë, nuk kemi fjalë
me e përshkru. Vetëm ata të cilët kanë qenë në haxh e kuptojnë këtë. E në mesin ton, njeriu që më së miri e di këtë, është hoxha ynë i nderuar, profesor doktor Shefqet Efendi Krasniqi, i cili një të tretën e viteve që i ka, i ka kaluar ndërmjet Medinës dhe Mekës, në atë vend ku ka ecur i dërguari ynë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Prandaj, eftojmë hoxhën që të na drejtohet me një ligjerat rasti. Allahu shpërblyft. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falendrojmë Allahun e madhruar të bareke wa ta'ala që ishe përket lartë madhërisë të ti. E falendrojmë Allahun i cili qabën e bëri kible të muslimanve. E falendrojmë Allahun e madhruar i cili haxhin e bëri shtyllë prej shtyllave të islamit. E falendrojmë Allahun e madhruar i cili atë vend të bekuar e bëri të dashur në zemrën e çdo muslimani në katër anë të botës. E falendrojmë Allahun e madhruar i cili u ka mundësuar dhe po u mundëson muslimanëve nga katër anë të botës në mesin në tyre edhe një pjesë të popullit tonë që të shkojnë një atë vend të bekuar e ta kryejnë urdhrin e të madhit Allah Azza wa Jall. Ta kryejnë urdhrin e Allahut. E urdhër e cili moti, kishtë zbritur nga qilin tokë, nga koha Ibrahimit alayhis salam, e që gati ka 5000 vite nga koha jon. Salavat dhe selamit dërgojmë atje Ibrahimit, e më vonë pejgamberit ton Muhammed, dhe të gjithë pejgamberve të Allahut Azza wa Jall. Në veçanti pejgamberit ton, i cili aq mirë, aq ëmbël na përshkroi, na përshkruaj ti mënyrën e bërjes e haxhit, na foli për haxh gjëre gjatë, e na të regëj se sa sevap të madhë ka haxhi, deri tek rregullat e haxhit, mënyra e bërjes e haxhit në mënyrën më të detajuar. Alejhi salatu vë selam, vëllëzër dhe motra musliman, ju haxhallar kolegë të ndëruar, në veçanti ju musafir të Allahut Azza wa Jall, të gjithve selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Fjalë e madhe është me i thanë dikuj musafiri Allahut, por kjo është kështu, sepse ata vërtet janë musafir të Allahut. Andaj rruga e tyre është rruga më e shejt, e më e shtrejt, që e kanë ndjekur ndo njëherë. Haxhit janë njerëzit më të veçantë të madhit Allah Azza wa Jall. Allahu i ka ngritur shumë. Andaj duhet edhe ne me i respektu dhe me i vlerësu dhe me i nderu. E kjo që ka bo sët dhe që e bon për vjetë, Këshilli Bashkisë Islame këtu
në krye me hoxhëllart, hoxhën Shanien, Nusret dhe kolegët e tyre, po dhe bashkë me xhamat, për mja bërë një përcjellje haxhive, është pjesë e kësaj kulture, këti respekti që, dhe këti borqi, që u a kemë mësafirëve të Allahot. Allah i madhruar me këta mësafirë, krenohet para me laqeve të ti atje në qilë, krenohet para parisë të ti në qilë, e qysh mas të krenohemi ne me ta këtu poshtë në tokë. Për ata themi lirisht matë mirë të tonë së djenë që ata që janë për rrugë. Matë mirë të janë të përzgjedhurit e Allahu të zohë gjellë. Allahu i ka përzgjedhë. Allahu i ka përzgjedhë. La ilahe illallah. Allahu i madhrua në ceki neve në Kur'an, por ja kishtë thonë Ibrahimit alayhi salam, wa adhin fin nasi bil haqji jetuke rijalen, wa ala kulli damirin jetine min, min kulli fejjin amiku, li jeshëhedu menafi alehum. Pas e ndërtaja i bëkuar shpinë e Zotit, la ilahe illallah, shpia Zotit, edhe kjo është shpia Allahot. A ka ma të ëmbla, më të bukura, më të dashura në zemrat e çdo muslimani se shpia të Allahot. A ka dikon që e ndje në robi, vetën ma qetë, ma rahat, ma të pushushum, ma të qlodhur, se sa në shtëpia të Zotit, respektivisht në xhamia. Nuk ka. Tani çabia e bekuar xhamia kryesore të cilën e ndërtoi Ibrahimi alayhi salam me urdhrin e të madhe të Allahut dhe mbikëqyrjen e tij. E sot po shon zemra atje. Allahu e urdhëroi Ibrahimin thirrë njerëzit për haç. Pas e kreu e përfundoi çabën. La ilahe illallah. Ibrahim e tha o Zot, e kanë me thirë, shkretin, s'ka njerëz, s'ka shkretin. Por Allahu i tha o robi jam, e jotja është me i thirë, e jamja është mja uqu zanin të në thirën ftesën tënde, në skajt dynjas ku do qofshën. Më për ata ka thonë Kur'an dhe të vinë ty haxhit edhe prej çdo skutje, pronje, kodre, malje, prej çdo vendin bot, ku as nuk ka asfalt, as ka telefon, as ka aeroplan, as ka trena, po edhe atje, edhe pe atje i të vinë haxhit. La ilahe illallah. Haxhi punë e madhe, shumë e madhe. Me fol njeri ju për haqë, i bje me fol për diçka qka, veç kur me nën për te, e ka vështir me na letë. Se lirë e mu për deregjën e naltë, për sevapin e madhë, për shpërblimin e madhë që ka te i madhë zëtë. Sa për ilustrë, veç për shambull në 2-3 hadithë për i ceko. E Buhurere thot është pyth pejgamberi, ja Resulullah sallallahu aleyhi wasallem, cila është puna ameli më dashur të Allahu. Ka thonë, me besu Allahu dhe pejgamberin e tina, la ilahe illallah, po kjo zemra dinit. Pas ta është thonë cila ja Resulullah, ka thonë gjihadun fi se bilillah, gjihadin rrugë të Allahot. Pas ta i cila ja Resulullah, kale haqjun me brur, haqji i pranuar. Haqji i pranuar.
E haxhit nëse si kanë trijat, i kanë dyjat. Sepse besojnë Allahun dhe Resulullahin, sallallahu aleyhi wasallam, dhe shkojnë në haxh dhe inshallah Allahu ja u pranon, dhe i marrën këtu dy vepra më të dashura te i madhi Zot. Haxhiu mësafir i Zotit, tham pak më herët, pak më lart, e mësafirin i Zotit i shtëpisë e dën dhe respekton dhe gëzohet për te. Dhe çka të lyp mësafir i Zotit i shtëpisë me knatësin më të madhe ja plotëson. Kështu është mes njerëzve, për mes robit dhe Allahut. Për ata ka orë në hadith, haxhiu për hatër të vlerës dhe vetë pozitës që ka të Zotit. Allahu i madhruar në veçanti ditën e Arafatit, e që është kulminacioni haxhit. Thuaj ndryshe zemra e haxhillukut, është Arafati. Allahu e falë haxhiun dhe atë që haxhiu bjen istikfar për te, sepse si a këthen kërkesën e mësafirit vet. Andaj haxhive ne jurojmë rrugë të mbarë dhe e theme sinceritetin më të madhë, po a kemi lakmi, gjelozi, por kuptimin të mirë që ka përzgjedhë i madhë Zotë me shku në haqë. Po a kemi lakmi edhe juve tanëve që një armi për cilë. I shala edhe ju kretin hisenik në sevapet e tyne. Dhe kjo është alamet shaj i imanit. I imanit, në asë një këtu s'kemi ardhë për dynja. Po edhe këta nuk jenë të shku atje për dynja. Ja, bëjë që farë dënjaje. Bile këta përshkojnë, ati mi kalëzu Allah, oto zëti jun, s'pa në vynë dënjaje, pa në vynë knatësia jote, razia jote. Dënjana e kequtë zëti jun, dhe në përmjë dënjas një povim të te atje. Andaj parja me e mirë, që hargjohet dikun, kohë me e mirë, që shpenzohet dikun, mundi me i mirë, që hargjohet dikun, investohet dikun, është rruga për haqë, e pastaj për umre. Andaj robi nuk bën me pritu me shku në haqë, por duhet më gëzu shumë që a ka mundësu Zoti me shku në haqë. Ne e pamë kohët pa dëmis, para pak viteve, sa miliona mëslimon dënin me shku në haqë, s'ka haqë, në sprevaj Allahu. Se kërsa Allah të deshte më nga të regu që jo, jo, rëpë të mi, dinja kimetin që u akum dhanë mundësin me shku në haqë, edhe nga në shëndetit, por edhe nga në pasuris e mos kurseni. Sepse ta mërë Zoti pasurin e ta mërë shëndetin dhe të mërë ty krejt, apo ta që ndo një loj pandemije, diqka ndo një telashe, sprove, bela dhe mu nuk mundesh me shku. Haxhilluku vëllëzër, këta që shkojnë haxhi, këta sikur se dojnë me i thonë Zotit veto Zotit jonë. Ne kreqa kemi mujtë këna bo për ty, me mangësi, me kusure, nuk diskutohet. Na keftu më anë këtë vendë, dhe na ke lecu marë këtë vend, dhe na ke mundësu marë këtë vend, dhe ne erdhë më Zotë jonë. Dhe kjo është kuptimi fjales lebejk, Allahume lebejk, që haxhitin nuk e ndajnë, nuk e hjekin për gojës dhe vetë. Na keftu e Zotë, na keftu. Dhe ne të përgjigjemi. A kemi ardhën kam, a kemi ardhën me qëfar dëmije të qoftë, ne të kemi përgjigjë të jo Zotë. Andaj ti në përgjysh në neve të ashtë Zotë i jonë, e ne kemi shumë sene mi të drejtu ty o Zotë i jonë. Për atë haxhit, të ashtë veçantë këtu fjallë për haxhit, të ashtë ma shumë. Haxhit, do të më falenderu Zotën shumë,
kjo ka muzë zoti me shku. Dhe më së ndoni pe i goj, alhamdulillah, alhamdulillah, që Allah ka mundësu. Në ndë, hakin që e kini mes rëbëve, lanë para se me shku të zoti atje. Hakun që e kini mes rëbëve. E që i bie, lypni halal për njani tjetërit. Nëse kemi hinë hak dikujna me fjalë, a me vepra. Nëse kemi dikuj bërç për njerëzve, lypja halalin nëse s'kem mundësimi a këthi bërçin. Mos shkon haqë, e me thonë dikush shkojnë haqë, me lanë një bërç atje e bërçin tem këtu nuk për ka dërtë. Sepse ne pësynojmë diçka në fund krej që ce kanë fillim me u këthyje prej haqjit me haqjit e prënuar. E pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë për haqjin e prënuar lejse lehu gjezaun illa l'gjenne. Haqjit që i prënuar të robit e ka vesh një shpërblim, ajo është gjenneti. Kur që kështë në haqjë atje me ste dhe me zotit tënë, por para se me shku në haqë atje, mes te dhe mes rëbëve tu, këto rëbëve të zotit, këto. Spastrou me ta, lyp halal prej tyne, laja o borqet nëse i ke, e atje kërë qëka ishte zotit, thu zotit jem ka marrë në vendin ku tim keftu. Arafat është ai. La ilahe illallah, Arafat. Ta shmekqyrë në detaje e si jemi këtu në vend në kohën me majt dërtë gjatë, pse quhet Arafat prej kohës e Ademit alejhi selam kanë thonë quhet Arafat. Prej Ademit, sepse Ademi kur zbriti nga qiellin tok, nga gjenetin tok, o nda prej haves e lypa i këta, e lypa i këta, e dikurë zateten në Arafat. E është quajtur Arafat. La ilahe illallah, Arafat është ai. Aty në Arafat shfrëzoje kohën dhe vendin dhe të regaj zotit tënë, e aje din ma mirë se ti, se të njëhë ma mirë se ti vetën, por ti thuj zotit tënë o zotit jem, unë i kam ka gjvite, veç ti e din sa gjunahe i kam ba. Askush në dynjat nuk e din, pas të vetë se din, se dhe ti ke harru, zotë jam ka marrë me kusure, plët, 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 me gjunahe, jem unu mi kry farzët tua mi i karameve, ama prapë këm kusure shumë, zotë jam poshtë malnin tane, mësëm këthe, në vendin tem, pa ma prunu haqjin, e pa ma prunu kitë pëndim, e pa më falë, ja Rabbel Alemin. Kjo është shumë rëndësi. Mes te edhe zotit tënë krej që ka ki. Haqë është aj. Ajo është vendi më i bekuar. Ajo është vendi më i ëmbël, më i shtrejt. Ajo është vendi ku rahmeti zotit zbret më shumë se çdo vend tjetër në botë. Haqë është aj. Atje një sevap, një gjenë një namazë, ki jeso 100,000 namazë në që gjamin në për vendet tona tjera, jashtë qabës. Atje dhe gjumi haqijut, e lodhja haqijut, e fjetja haqijut, e buka që janë haqiju, krej që abon haqiju i shkruhen fi se bilila. Prej kur të njësët këtu derit këthehet. I ba dhe të krejt. Andaj pa esnu me sabër. Se gati për përfondoj, mës t'i lodhësh, mës t'i maj shumë, pa esë në mëshë në me sabër. Thuj, am shënohet, kujtov, am shënohet kjo fise bili la se vapu, edhe 7 sahat, ne isha që do këka pak zhege, pak lakte, pak tiruna, kuta dyune, po masi ku ka punë se vapi, po dëraj. Haqji ka nevoj për sabër. Për sabër! Zatën dini ka nevoj për sabër krejt. Krejt dini ka nevoj për sabër, për veç që anti ka nevoj haqiju për sabër. Haqiju ka nevoj i la
o hal o përshëndet me këta familjarët, mosu merr mu me ta, leja Zotit. Zotit jam ty t'i lashëndor. Tut janë ty t'i lashëndor. Unë, po vetë të atje. Dhe, mosu merr me ta. Ja, le Allahu ta zohu gjell. Hadjëllu ku është sikur se mjalta, apo sikur se e qërshia që qitët asaj tortës. Është kulminacioni i imanit e islamit. Aty mblidhen krejt. Dhe me të sikur se dhe pletësën në robi krejt dinin e vetë krejt islamin. Dhe sikur se i thëtë zotit dhe të zotit jam. Unë që mujta me bona. Zotit jam tash kur dhe që vjen urdhri ytë, më marë muë. Më marë, me shku të zotës e këna me dek, mirë se vjenë, unë jam i gatshëm. Ma mundësove dhe këtë haqë me kry, ma mundësove marë këtë vend, zotë jam kur do që ti mu mërë, më gajle nuk është për atë. Vetë që të haqë pra nama, ja rabbi le alimi. Allahu ju rujtë e ju dashtë, ja rabbi. Allahu a mundësove të në haqive me shku mirë. E më këthy mirë. E me kaluat që mirë, Allahu a pranoft lutjet e datë që i bojnë, ja, Rabbel Alimin. E i përësis me bo dua, shumë edhe hoqë e përësiti ma heret, me u lutë, me bo dua, dua, lutje, istikfar, me shfrizuat vend dhe atë ko, sepse jetë ashtë shkurt, e nuk e djetën a mundësën më zotë me shku apo jo. Aje Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka qenë dhe vesh një herë ka bo haqin jetën e vetë. Një herë dhe tha, nashta, nashta, më nuk dhe me bo haqin. Dhe nuk erdhe me bo haqin, më nuk shkaj, sepse e prite e gjeli dhe mori Allahu azza wa jall aleyhi salatu wassalam pas një tre muaj dite mas e kreu haqin. Edhe një nuk e dime, e gjeli është ndorë të Zotit, ta mëndësej Zotit me shku shfrëzoje këtë haqë. Ju e gjithë dhe Zotit pa guft, ja Rabbel Alemin, edhe njëherë, e ju shpërbleft që ja bëni këtë respekt haqive, e kjo është shaj i imanit, o shaj i dashurisë vlazërore me zveti, o shaj shumë i mirë, me ju marë shambull për së miri, Allahu ju dasht, e ju rujt, e ju shpërbleft, o apranof të gjithë dhe veçan ti haqive, pun të hajri që a i bëjn, e da të lutet, ja Rabbel Alemin, falem dirë të njere haqëllar, në krye me Hoxha Shanin, në nësrejt dhe këta kolegë, edhe për ftesën, edhe për mundësin, edhe për të gjitha tjera që a i kanë ba, edhe juve zotish përbleft, e ju ndëroft, ja Rabbe, e tanë vë Allahën gjenet në qoft, ja Rabbel Alemin, Allahën e boft haram gjehnamin, ja Rabbe, Allahën e boft haram dënimin e varrit, e dënimin e gjehnamit, ja Rabbel Alemin, Allahën e mënsof gjenetin e të mirat e ti, ja Rabbel Alemin, Allahën e mënsof me jetu si mëslimon, e me vdek si mëslimon, e me orin gjall si mëslimon, ja Rabbel Alemin, Allahën e falë gjenahat e më dhalë të vogla, ato që i dim dhe nuk i dim, ato që na kujtojnë dhe ato që kemi harru, ruar, ja Rabbel Alemin, Allahu na udhëzoft, na drejtoft, në hajrit tanëve na qoft, ja Rabbel Alemin, dhe gjithë na bashkoft, në vend hajrit, në këtë dynja, dhe vend hajrit na heret atje, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, edhe njerë për fund rruga hajrit, i qoftu në haqive, paqin faqin e bardh, shkoshin mirë, u këthefshin mirë, me hasht për anun, falemderit, vesselam aleikum, wa rahmetullahi wa barakat. Allahu është përbleft hoxën ton, për fjalat që i tha, ta neftojmë vlonë në sretin me grupin, na këndojnë.
me lotë kam lotë. Kun gritën themelen qabes, Ibrahimi dhe Ibirin, nga shkretira e braktisur, shoj zanin e nathirin. E nga zonti urdhër morin, mirë pastroje shtëpin timen, se nga gjitha në të botës, do vi njerës për adhurimen. Të përgjigjem, të përgjigjem, e nga mali brenda digjem, po vi me një mal më kate, i dorzohem madhërisate. Të përgjigjem, të përgjigjem, e nga mali zënda digjem, po vi me një mal më kate, i dorzohem madhërisate. Me vraper dha prej së largu, vizitoj shtëpine vjetër, të përmenda të madhërova, përveç teje s'kam zot tjetër. Në fushën e Arafatit, shumë lutje me loti lava, duat këthem për gjynahe, si ditën kur m'kalin nana. Të përgjigjem, të përgjigjem, e nga mali brenda digjem, po vi me një mal më kate, i dorzohem madhërisate. Të përgjigjem, të përgjigjem, e nga mali brenda digjem, po vi me një mal më kate, i dorzohem madhërisate. Lebbejk Allahume lebbejk, lebbejk la sharika leke lebbejk, innal hamda wan ni'mata leke wal mulk la sharika lek. Lebbejk Allahume lebbejk, لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله،
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو هو الله هو الله هو الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن. هو الله الذي لا إله إلا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا ربنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falëndërimi i takon Allahut, Zotit të botëve, i cili robërve të vetë të devotshëm u ka lësuar rrugën e drejtë, udhërrëfyes në të ka caktuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Paqja Allahut qoftë mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. O Allah, ti e Zoti ynë, vetëm ty të takon falëndërimi. Nuk ka të alluruar tjetër që meriton allurimin përveç teje. Ti na ke krijuar dhe ne jemi robrit e tu. Do të qëndrojmë besnik ndaj marveshjes dhe premtimit tënd sa të jemi gjallë. Kërkojmë mbrojtje tënde nga e keqja që kemi vepruar. Ne jemi mirë njohës ndaj dhuntive të tua, i pranojmë mëkatet tona, andaj na fal neve, nga se mëkatet nuk i fal askush përveç teje. O Zot, fali muslimanët dhe muslimanet, të gjallë dhe të vdekur, pranoj lutje tona dhe na mbro nga çdo e keqe. O Zot, ynë na jep shëndet në trupin tonë, në të dëgjuarit dhe në të parët tanë. Ska të alluruar tjetër përveç teje. O Zotë ynë, kërkoj mbrojtje tënde nga mosbesimi e varfria dhe kërkoj mbrojtje tënde nga dënimi i varrit. O Zotë ynë, kërkoj nga ti falje dhe shpëtim në këtë botë dhe në botën tjetër. Zotë ynë, kërkoj që të na falësh dhe të na brosh në fejnë tonë dhe në jetën tonë, na e mbroj familjen dhe pasurin tonë. O Allah, na i mbulo të meta tona dhe na qëtëso në momente trishtuose. O Allah, mos lejo sundimin e ati që nuk të friksohet ty dhe nuk kam shirë bine. O Zotë ynë, bëre për ne një udhëhec të mirë dhe të drejtë dhe na mundëso që të pasojmë rrugën e të parëve tanë të ulëzuar. O Zotë ynë, të lutemi në veçanti për haxhit tanë që si vjetë kanë vendosur me kry haxhillëkun. Pranoje ata si mysafir të tu dhe mbroje nga çdo vështërsi e sprovë. Pranoje të gjitha lutjet dhe allurimet e tyre. Pastroje nga mëkatet ashtu si që kanë dalu nga barku i nënave të tyre. Mësojo atyre që ky haxh të jetë shkak për sigurimin e xhenetit, fshirjen e gjunoheve dhe fitimin e mëshirës sate. O Zoti ynë, o Zoti madh, jepo atyre shëndet, forcë dhe durim gjatë kryerjes së haxhit dhe kthej shëndosh e mirë në familjet e tyre. O Allah, na mundëso të gjithë neve që haxhin tjetër të jemi mysafir të tu. O Allah, mëshirona ditën kur do të hymë në varë, ditën kur do të ringjallemi dhe ditën kur do të japim llogarinë. O Zot, na e trego të vërtetën si të vërtetë dhe na bëj pe atyre që e pasojnë atë. Na e trego të kotën si të kotë dhe na bë pre atyre që largohen prej saj. O udhëzuesi i të humburve dhe mëshiruesi mëkatarve, të lutemi na bashkosh në xhenet me pejgamberët, të sinqertët, dëshmorët, vepërmirët dhe bëmirësit. O Zot, na e shto dashurinë tënde ndaj teje dhe të dërguarit tënd dhe na bashko me të në botën tjetër. O pranuesi i lutjeve tona, o kujdestar i të dobëve, o i gjithëmëshirshëm, ne nuk jemi mbledhur këtu në këtë vend për tjetër gjë, përveç se për të adhuruar dhe kujtuar ty. Prandaj, mos lejo që të del askush prej neve nga ky vend, përveç se me gjunohet të falur. Allahumma amin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alel mursalin,
والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Amir e Findis Ylka, që do tjetë edhe odhëhec, njerit është bedel për Nazif e Cen Ziba, Halil Mulla Abazi, Hamza Kasapi, Brahim Jemini, Besim Zlanoga, që njerit është bedel për nanën e mine Zlanoga, Zejadin Tara, Selajdin Haji Joha, Nahit Ramadani, Zog Fetohaj, Enver Cana, Usein Meta, Gjihad Vëqiterna, Hysen Mirgja, Qazim Fazliju, Arif Thaqi, që njerit është bedel për Shemsie Thaqin, Ismail Mulla Abazi, Sabit Shehu, Sakip Isma, Samir Durguti, Jeton Dina, Hadis Sharku, Selajdin Kadiri, Sali Çahaja, Safet Çmega, Behajdin Liman Mira, Bedel për kënë se kemi shkonë, Bedel për nanën shkonë, Ramadan Kryeziu dhe Salajdin Dërguti. Të përgjigjem, të përgjigjem, e nga mali brenda digjem, po vime një mal më kate, i dorzoe madhëri sate. Të përgjigjem, të përgjigjem, e nga mali zënda digjem, po vime një mal më kate, i dorzoe madhëri sate. Me vra perdha prej së largu, vizitoj ishte... Salamu alaikum. Sot është një ditë kogja e veçantë në këtu në qytetin e Rahovecit, në këtë xhami të bukur, më thonë ku kryetari i Bashkisë Islame ka organizuar ceremoninë për haxhiler. Kemi këtu dhurata që shkepen, ëmbëlsira, po i përcjellë në fakt, haxhiler që kanë me shku në haxh. Hajde shkojna. Në përmenda të mëdërova, përveç të jesë kanë... Në gjithë shoqen, edhe mesën e jonë me dhondrin kam shku në haqë, edhe diku shëriqerët jonë që do shkojnë në haqë. Knaqësia maj male e jem janë sot, si kur jem nisu në vetë për në shku në haqë, që shtu e kom pas zemrën, që me thonë, mu shkri zemrë krejtë. Më thonë, për ty t'jep emocion të fortë, je konë edhe vetë? Vetë jem konë, vetë jem konë. Sa herë je konë haqë? Njerë jem konë, veç për tëmë, knaqësia jem më kon, edhe që më kon, po edhe knaqësia jem që ju më halar gjallë që pozitetit që to me përcjellë. 82 vjetë e kom. Po thëmë, knaqësia e male, ma i shala në bjen, më bjen zoti edhe njerë me shku, si kur më thotë, apo dush me shku, apo dush krejt botën, unë i kështë në thonë, zdu botën veç atje me shku.
A keni ndaj të afër domthon tash? Kemi djalin e Haxhës edhe nusën e tij. Dyt. Kemi një vëlla të bashkëluftëtarit, komandant Micit, Halil Mullabazin. Dhe janë shumë qytetarë tjerë për mbi 50 të cilët do të shkojnë të vizitojnë Qabën. Te e kona herë me kryu? Unë jam kanë 2003 me njerë pas luftës. A vlenë kjo dëhoja abac shkofshë e mësë këthefsh? Duvaja shkofshë e mësë këthefsh është të mirë për ata që mund të pranojnë dhe janë gjendje me metat që pasi të krynë haqin, inshallah. Po shumit se njerës besodit, besimtar besodit, dëshirojmë që endet jetojmë, po e mirën është e duha, edhe nuk e ka fatë, nuk e ka fatë gjdo kush që të shkoj atje dhe... Në është e thojnë me humor, po dhe me thonë është... Nuk është me humor, nuk është me humor se të shkoj që të e krysh haqin në rrugë të Zotit, haqit pranohëti me deka ti atërë direkt pe i kamirë a.s. jam intervenan për... Ti a e kone e naqë? Jam kanë 2003-ën, 2003-ën. A tjep një farë molli, fa në gjësie, me qishë shku edhe teme këta? Dere me ditën e sotit, përshka këtë gjendje që është Kosovën, kam mendur që mësë shkojnë haqë. Po me ditën e sotit, me dersin që mbajten hoxalarë, sidomos doktor Shevqet Krasniqi, valaj më nëzurë lëtë edhe mi përkujtoj ditët e haqët e do të mundem në të alme me... Zotit amun soft. Amin, amin, me gjithë juve, me gjithë besimtarët, inshallah. A do me shku ti në haqëa ju? Po. Kur? Në Verës. Verës? Po. E si vjetës po shkesha? Jo. A ki në najta fërën këtë që ku me shku në haqë? Në di. Nuk e din? Nuk e di që e kam. Me kanë do me shku Verës në haqë? Me babi edhe me mami edhe me motrën. Që i kena dhe dy djelmoshat vogël, këtë që ku me shku babgjyshin haqë. Pse s'pjo merë babgjyshin me veti? A s'ko pore? Ja. A kisha po se e përshku me babë gjyshin? Po. E në vitin tjetër a ki që e përshku? Po. Të përgjigjëm, të përgjigjëm. Të përgjigjëm, të përgjigjëm. Të përgjigjëm, të përgjigjëm. E në mali brënda digjëm. Qëtu i kena... Haxhilert, do më thonë Haxhilert Matri të Kosovës. Po më nëmë e qëta shtë me morë në i kanë në intervistë. Ramadan Kryezeu. Qëpa në gjenë njërë për ty? Unë e knaqësi e madhe për mu është. Për me qenë se im konë... Ashtë e i rapor? Jo, tri ha im konë, kjo 4 është. Numëra këmë bo. Me Shefqetë. Me Azir Shefqetë? Po. Bravo. Kjo është e 4 ha. Mësë në me të bo atë vardohën, shkëfshë mësë të këthefshë, a e pranën? Pranën, boni në, mi se i kalon prënëja, është edhe jo, e pranën, pëse mësë të pranu? Në ashtu, se ashtu një ditë kemi dalë për kësë dëja e. O, që edhe një azhje dhe ko ka pak ma i masë une, po e më rrinë me mikrofon. Qëfa në djenja për ty me shku në haqë? Djenja po sashme, edhe pëse nuk kemi erën e parë, po më doke të sa herë që shkoj ma shumë emocione dhe... Ndjejnë e pa përshkryshme. Vo shkofshë, mu së këthefshë, vlovë jam. Amin, amin. Që ty e kena dikanë, do më thonë që është për herë të pornë, që këmë shku në haqëa, po? Po. Qëfar emocionit jep? Janë emocionit pak përshkryshme, e ndinë vetën shumë të lumë tërë që Allah më ka zgjedhë mu, dhe unë ju këmë dejtë besnik dhe ju këmë përgjigjë, e falenderojt madhin Zotë që më mundsoj të jem në vitin 2024 njeri prej haqilerve, grupit Kosovës. A ja u jep një mesaj për shembul atënë që thëjnë s'po kena pare, s'po mujna me kursu e thënë, ty që shë arrite? Gjdo kush dhe të arrinë kur të merë thirin për e të madhit Zotë. A mundësisht prej kushtëve, po besoj që gjdo kush dhe të ketë mundësi. Qëtë do këse Rëmënia se boni gjami? Elhamdërë, shumë mirë, kam. Jam shumë emocionumë, jam shumë i lumëtur. E pa përshkryshme. Lashko, se edhe tjerve ja bon, a ki don, edhe në pepojni don, shkëfshe mu së këthefsh. Alhamdulillah, amin i shalë. Ti më shme don, orsha më zjetë që. Ajo, jo, shme në kemë. Tere parë që shkojnë në haqë, umre këmë shkoj shpesh, po për haqë. Fara emocionit, qëtu do këse Rëmënia këtu? Emocionit janë pa përshkryshme. Haqë jo është ndryshe, une umre po shkojnë një me. Gjdo dy mujë se e kam vizën një vjeqare, po kjo është ndjenja. Pa përshkër. Pa përshkër. Qështu do kë ceremonia që e bënë nësat këshili i kësaj e gjamië? Kjo është, alikum selam, rahmetullah. është një
shaj shumë i mirë. Ja zakonisht i mirë, nuk e di që bëhet dikon tjetër në Kosovë. Kështu, do të doja, do shpresoja shumë që edhe vende tjera të Kosovës bëhen sikur se këtu në Rahovec. Kjo është traditë e muslimanëve në katërën të botës, është që 14 shekull në përvende të ndryshme të botës, më lidhen njerëzit i madhi vogël e fëmijë, pleqe, për një përcjell haxhit. Bëhet një manifestim shumë i madh, shumë i veçantë, derdhen shumë let gëzimit, let mërzie, natyrisht për para kanë otu ka 3-4 mujë ditë në rrugë, e kanë elko 2-3 mujë ditë atje, 2-3 mujë ditë më këthyje, pas e ka qenë rruga jo fort e sigurt, të që një me ka pas një farloj, ka qenë një dësa përpesi ma ndryshe, ma shumë ka pas angazhime, rruga me rrezikshme, por prapë se prapë për cilja e haxhive, ka vazhduar gjithmonë dhe kështë qaj mirë. Oshë qaj mirë gjithashtu edhe për faktin se është simbolike fort e vetëdijësimit të shoqërisë islame. Rahovecja në shoqëri islame, Kosova është një shoqëri islame me mbi 90% muslimon. Haxhi nga koha kur është bë farz në vitin 10 në hijri, është bërë dhe vitin e 9, në vitin e 10, hijri, në pranë fund tjetës pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, me divergjenca me sulemave, në vitin 9 apo 10, e rëndësishme, në fund tjetës pejgamberit të bo obligim haxhi, kanë vazhduar muslimën gjdo vit të bojnë haxhi në derin këtë kohë, dhe kanë vazhdu derin kiamet. Zotën haxhi, Allah ka bërë haxhi në shtyllë të islamit, e ka bërë haxhi në pjesë të imanit në zemër të gjdo besimtarë. Ma djetë ata që nuk falen, ma djetë ata që kanë sa dë pak, simptome të imanit besimit Zotin, haxhin e respektojnë, e vlerësojnë, e qmojnë, i dojnë haxhit, shkojnë u arrojnë haxhive, i urojnë rrëkëmbarë, pas ta i urojnë mirë se ardhe kur të kthehen, kështë më rrëmë. A javlin doja me abo haxhilerë e shkëfsh e mësë këthefsh? Jo, se themin e shkëfsh e haxhish se mësë këthefsh, për themin shkëfsh, e o këthosh pas gjënahë, Allah e të pranovë gjënahë. E naturisht, deka është e hidhur, e orrejtur, nuk e dërubi deken. Ama me pas deken njeri në Qabe, ose në Medine, është një dhëratë... Nuk o kesh, edhe nëse del kjo? është një dhëratë e mire, zote, për njerëz nuk e dojnë. Njerëz nuk e dojnë, sepse njeri nuk e do deken. Njeri ju është i krijuar me e orrejt deken, me i ikë vdekjes. Është i krijuar që është njeri, jo andaj nuk fajsohet për te, nuk fajsohet insani. Andaj ne nuk e themi shkofshë mësë këthefshë, po e themi shkofshë, e Allah va pranohë të këthefshë në gjithë që i mirë, për të këthefshë pa gjënohë. E shkofshë me dhe namas juve. Allah ma aminë, dhe nejmë namas juve zotë më shkofshë. Këto e kena dhe më thonë Hoxhën, njëherit organizatorin, që shtu dok dhe më thonë kësër me i që shkoj. A dulj kej si pas plonë shë keni bojo, a një të emocionum. Pa tjetër, vetë të bimi është emocionus. Edhe kjo program ka qenë veçantë me prezencën e doktorit, me thonë të drejtën për herë të parë kemi mysafir të jashtëm, jashtë Rahovecit kur kemi këtu bimi të tila, na kemi një tradit shumë vjeqare, do thotë në përsjedhjen e haxhive, zakonisht të kemi bërë me organizimin të branshëm tonë, po mirë po në këtë rast prezenca e doktorit Shefshet Kastiqi e boni edhe ma mëdështore këtu bim, po ashtu edhe grupi nga Shkupi që ishte me nëstet Kurtishin, edhe prezenca e gjëmatit po ashtu e bërit vetën. Pra nda ishë jemi shumë të noqën me këtë të bim dhe me këtë përsjede që bënëm haxhive, dhe jemi po ashtu të noqën që zdoherë kemi pasur haxhi dhe zdoherë numri tyre vetëm është shtim e sipër, dhe kjo të regon për një ngjallje të islamit në këto troje, në këto vende dhe dashuria njerëzve për mi vizitu këto vendet shajta. A bënë mja u bo për shama zilere, këtë doon shkëfshë mësë këtëfshë? Ja, nuk bënë, më shku edhe më këthyje, për me nga të regu që kam po mirë, ajo është me një kuptim. A di thujnë, ples të dojnë, a di sa o mirë me zonë dejka nejnej? Qëra, deka është mirë me nëzonë kërë ki e gjelin, shtu që me bo lutet thila për e gjel nuk unë. I motën. Shumë jëmë gëzëm. Si me linë që... Ashtë hera parë? Hera parë. Umre ju më konë, tash qabë përshkoj. Para gjashtë vuj umre. A i të shku veta, me kam përshkoj? Me qikën edhe me dhondri. Ja, mashallah.
Mos në rëndo. Po, po. Në që është dhe doja, është ka fshëmë së këtërsh? Po, kam di. Amin, së këzëm e thona. Amin, po boj gjatë ditën. Amin, amin, për kretve dhe për veti. Për te për emocionusi. Ska ma se këmë pritë që zdi saket. Ke Covid-i së mujta me realizu. E raporta me thonë për ti? Parë jam të shku. Gjithë ndrajimi ka qenë, edhe pse jam në shkollë në fakultet me tanë, po gjithmonë kom pas me shkollë. Me kam po shkon? Me motrën teme dhe me djalin e motrës. Ndjenja për mua është e papërshkrueshme. I dëshiroj çdo muslimane, çdo muslimani që të mëri të arri këtë ndjenjë të papërshkrueshme, të takohet me Allahun në çavën e bekume edhe në mirë. Është hera po? Hera parë umre, kom bo një heret që ta është hera parë është për në haqë. Me kanë kemë shku? Me motërën edhe me djallin e motërës. Qëra se këtë vepja bëj njëjtë ndo, shkëfë shë mosë këtë shë motërë jam. Ani bre, ishala, qofë se kom shkru me ishala mosë këtë shë. Kush ku me të shku ty në haqë? Daja. Së po të mërë me veti, jo? Jo. A kështë po se me shku dhe ti? Shumë. Se pësë po të mërë? I ke din. I ke thonë doje, shkëfë shë mosë këtë shë doj? Jo. Së po në thuja? Të përgjigjem, të përgjigjem, e nga marë.